Njerëz internet sa YouTube sa, por si të mos që një shikues të Report TV, sot e kam emisionin të veçantë, sa e kam kështu me gjëra firmato. Jo, nuk janë gjërat firmato, se bësha ka. Firmato kemi vetëm e ndritë mërtirin që kemi këtu, cilin pjesa më e madhe e njerëzve sot e njojnë, sepse është ikonë e modës në Shqipëri. Plus i kohët e fundit ka shkuetur të gjitha revistat, gazetat, lajmet, roz, edhe të kuqe lajmet ka shkruetur. Se nuk mjaftoi që i vin ftesa kështu nga Versace që të marrë pjesë në përsfilata, dele për fotografi rrëra me Irina Shayek, edhe nuk është gjë e madhe kjo. E kuptojmë, po na bën të vijemi në siklet dhe neve intervistuesit që kemi ardhur me syze ke pull biri 10.000 lekësha. Edhe dy në një syze të mia, se tash nuk do të rregohemi të pa edukat. Se duhet që të heqim syzet e diellit, kështu që po rrim me syze qorri. Jo, po ideja është që ka dhe nga ta përshumë që i thonë, po këta ta shishërin këshu me... Me shish modë gjanë mësizja, po... Konsiderohet pak edhe këshu si të angrëlik. E ndriti falim drejtë shumë që pranove intervisten, edhe që e pranove me një herë sa po të thash, e vlerësoj shumë këtë gjë. Falim drejtë të përftesa. Po mirë të më joshe shumë me gjithë të gjura që ke bërë këto ko. Me gjithë ato, unë duha ta njësë pavarësisht se ajo që ka bërë zhurmë këto ko nga postimet që ke bërë dhe nga e që kanë shkruetur mediat ka qënë ftesa ajo të një njësë filat të Versaces, duha ta njësë që në verës, pëse unë kam filluar të ndjek atje në Instagram e opo edhe në Facebook në për foto, që i bën këto pushimerat, pushimet në për Kapri e, në për Iskja e, me do që ga banër ora e. Po mirë dhe shumë, po përmej shumë. Ja, dje për shumë që neve folëm bashkë në telefon, sa vë njëse dhe njëse akoma në punë. Edhe, unë më gatë të rastë që përpunoj shumë për qofë për pushimet e mija, qofë për zëgjë, pra jam gatë të rastë që unë jam zhuar sot shumë herët, do i ke në punë, sa për në bërëm intervjistë në bashkë, kam për të bërë një katalog nga diku shumë vjen jashtë, kështu që të gjitha të pushimet e më të justifikuara. Jo, po unë nuk e kisha që është jenë ke paratore. Po të qarë e kisha. E kisha që i bërë në ata, dolë që ka banër urat. Okej. Si që kam thënë dhe më përpara, pra unë jam njohur me to prej rrjetit social Instagram. Ata përqenë shumë punën time edhe unë jam u bërë dy vjetë e pak që njëhe me ta. Me ta janë shumë pozitiv, janë dhe shumë njerëz me humor të mirë edhe gjitha këto gjërat. Unë kam një lidhje të ngushtë me ta sa i përket punës, ata më kontrollojnë gjithkohës gjërat që unë bëj, pasi na më duke përgatitur për një treg më të gjerë tashmë. Edhe kjo është edhe arsyeja e udhimeve të mia të shpeshta, qoftë në Itali, qoftë në vende të tjera jashtë. Mirë, kjo është gjë shumë e mirë, por nëse nuk gaboj, i e bërë se be pasaj edhe që Armina me Vlanit bëj foto për dorë. Po, ka qënë në fushata D&G Loves Makeup, një fushatë që është bërë në gjithë botën, dhe Dolce & Gabbana ka dashur të përfshinë të bukuritë të ndryshme për të prezentuar vëndet, jo vëndet, por... Bukuritë të vëndeve të? Ka qënë, pjesët cilës ka qënë Armina Mevlani dhe Aurelia Hoxha në D&G Loves Makeup, ka qënë dy fotografi të bëra vera në shkuar, edhe ka qenë emocioni marë, se të qofës që atë logo në bifotografin të ndë, është vërtet diska emocionu, se t'jep një loj satisfakcioni kur t'i shef një logo të një brendi ashtë madhë në bifotet e tua. Mi, po kjo të thotë që t'i e bën punën mirë dhe kjo në fakt nuk diskutohet, sepse puna jo të flet vetë, ke një punë shumë faktike. E bën, do t'ali aty du e shikosh, o pëlqet dhe është e mirë, ose nuk pëlqet dhe nuk është e mirë. Që që besoj që kjo ka qenë pasaj dhe merita që po do dhe fatë, pa tjetër që mendoj që është fati shumë, është një gjë sigurisht që shumë e rëndësishme, pasi le të tregojmë të sinqertë ka shumë fotograf të talentuar në gjithë botën, talente ka pa fund, pra nuk mund të mohoj dot pjesën e fatit, kam pasur gjithmonë fat. Nuk i ke as dhëmbët e ndara se puna ime, vjen shumë i natë. Po e diti që s'kam pasur dhe kam gjitur më vonë. Por sigurisht që është edhe puna, unë jam nga të rasta, jo që do t'i bëqem vetës, po le zë gjë tjetër vetëm për punën. Jam gjithë kohës duke punuar, edhe kur më zë gjume, edhe ndra të shumë duke punuar. Por e qashe një roskopi? Për qapë, ishë një kom këtë gjitha. Dë gjotë tani, tani, Aurilën e kuptoj unë se keni ka që vita juve bashkë, po Arminën pëse e zgjove, një distë të tëra.
Po, ajo është bukuri tipike përfaqësuese e Ballkanit, plus që nuk është që është e zgjodha unë, do të thënë ato janë sete të ndryshme që unë kam bërë dhe ata kanë zgjedhur. Pra Armina dhe Aurelia kanë qenë të përzgjedhurit e tyre, jo të mit. Kështu ë? Ndër fotografitë që unë kam bërë, po. Një çik fjalën tënde se ke. Të them të vërtetën, ja. Do të thënë, e di që duket shumë e çuditshme, por që as për njërin, as për tjetrën nuk është. Kanë qenë shumë fotografi të mia, me fotografi të tjera që janë pëlqyer pa e shumë sa këto dy foto që janë publikuar. Ka qenë dhe foto Dorina Gigiçi që ai ka postuar diku te 3-4 foto në rrjetin e tij, por nuk janë përdorur për fushatën. Edhe kaq. Kaq, jo, nuk është vetëm kaq. Kjo është kaq për sa i përket kësaj pyetje, por ka shumë më shumë. Ishin disa foto të tuat, disa ose një foto disa herë në versione të ndryshme me të njëjtin fustan, nëse nuk gaboj, që shumë media të botës e kishin postuar. Po, ajo është një set i imi, le të themi, për para një muaj, ishte një set i bërë për një brend të caktuar, si s'poja themi e imi që më zbim reklam. Reklam, po këtu, në Shqipëri. Po, në Shqipëri, dhe fotografia, këtu duhet dalë të puna e punës palodhur, pra e fotografi është bërë për një klient shumë të zakonshëm në Shqipëri dhe është postuar në rrjetin tim në Instagram dhe foto bëri gjirin e botës duke për shpërndar mbi 50 faqe, kur them 50 faqe me shumë dhe ndjekës, tipi Shikle Frik, faqe të ndryshme sa i përket hot këtyrit, fustaneve të nusëris. Dhe pra do më thënë, nëse ti e bën punën mirë dhe nëse bën gjë me dashuri, në një moment ose në një tjetër, ajo gjë shpërblet, kjo është fakt. Kjo është fakt, mirë të e them edhe unë për vete. Një qik vonë këshu, se unë e kam filluar shumë shpejt, por le të themi që u shpërbleva vonë me pasi një programi timin, me emrin tim e tjere tjere, po e më mirë vonë se sa kur. Këtë ta besoj, dhe ashtë më tepër kur njeriu punon me pasion, me gjitha të njerëzit janë skeptike dhe pastaj kjo është një gjë e madhe. Njerëzit kanë zakon që është edhe ashpria që e përdorim shpesh tash kur duam shesim në një gjë e madhe po vjen ose po bëhet. Kurse ti ashtu me... Mos më pëlqen, nuk më pëlqen pra që ta bëj këtë gjë e madhe që po vjen, më pëlqen që gjë e madhe të ndodhte, do të tregoj njerëzve. Pasi diçam edhe nëse ti ke diçka të madhe që vërtet po vjen, jo se shumica që fantazojnë kot, a gjë ndoshta mund të ndodhë diçka rrugës, edhe unë jam shumë këtë gjë që më mirë lëre gjën të ndodhë dhe pastaj mund ta shpërndash me të tjerët. Edhe lajmin për DNG Loves Makeup kur u bë, dinë shumë njerëz, edhe njerëz të afërt, edhe le të themi që kisha dalë pak edhe unë po shqetësohesha pastaj se po kisha frikë që po vonohesh në 2-3 javë dhe isha kështu tipi që ç'a bëra, domethënë pse po i thoja. Edhe unë jam shumë pro kësaj që gjërat më mirë të bën ndaj dhe pastaj ditë kesh mundësi ti. Po bën, s'ka nevojë ti tregosh se flasin vetëm fakt kjo është gjë shumë e mirë. Mirë. Tash ti, dhurata të bëjmë? E kupton tash sa josh se? Po, po, sigurisht që po. Dhuratë është të shkosh të ndjekësh Dolce & Gabbana Alta Moda, dhuratë të shkosh shofish Atelier Versace Couture në Paris, të janë dhuratat, edhe nuk mund të ketë dhurata më të mëdha se kaq për mua, për profesionin që unë kam, edhe për njeriu që unë mbar, për profesionin tim. Se ka njerëz pastaj që nuk janë kështu si ty. Po mua këto janë gjëra që mua më intereson. Më thënë që kush e di, a i njefta një ata, që dhurata shi bëjnë, syzet, veshjet. Ja, ashtë më tepër që Instagrami është duket si kur është këthyre në një vënd për të shpallosur gjithmonë. Unë nuk jam fashion blogger që të marrë veshje dhe të reklamoj se gjëra të sen atyre, nuk e kam bërë asë njerë këtë gjë. Si që dhe që njerë dhurat, për mua është që unë tim në ato sfilata, të kryoj kontakte, sepse nëse ti jenë në një shfaqë të atil dhe në një pas shfaqe se atje bëhet, kjo është dhurata më madhe që ti të lidhësh kontakte me klient super të pasur, edhe kjo është maksimume për një fotograf. A është vërtet për të bësh fotografi për fushatë dhe Dolce & Gabbana? Kjo pastaj është për të pritur. Se ajo fushat ku Armina dhe Aurelia kanë qenë, nuk kanë qenë foto të... Ajo është fushat, për le themi më tepër është projekti sa fushat. Fushata e Mirfield është diçka krejt tjetër, kështu që projekt. Është një projekt edhe nuk dua ta zmadhoj siç bëhet rëndom. Ktu ai është një projekt, ndërsa fushata është diçka me një nivel komplet tjetër. Nëse unë bëj një fushat për ta, themi fushat publicitare,
prezantuese të sezonit, do të thotë se njerëzit nuk e kuptojnë dhe kur i thua se fushati është edhe kjo, fushata me kapi, po nuk është e njëjta gjë. Domethënë, unë mund ta shes sikur kam bërë një fushatë edhe, po nuk është e vërtetë. Domethënë, unë kam bërë një projekt fushatë që ka qenë për ta, që ka dalur në rrjetet e tyre, në faqen oficiale të Dolces edhe në Instagram dhe këto gjërat, por nuk është fushatë mirëfit që po themi që në të mërtiri bëri Spring Summer ose Autumn Winter të Dolce & Gabbana. Ja, dhe se shkishin postuar dhe një gjë tjetër të ndenë aty. Po, një video të bërë për një backstage, një video të bërë për një kopertin, e kështë postuar një repetur dhe kështë shkuetur që Endit Murtiri është generata e Dolce & Gabbana. Edhe, qarë në djeve? Po, ajo, faktisht e ndjesia me mirë. E, festove? Po edhe festova, normal, sepse ishte le të themi... Kjo është një gjë e madhe, jo vetëm për ty, po edhe për Shqipërinë. Nuk e di për Shqipërinë, unë e di them... Ma lërë ta them unë! Unë e di them për vete, por që unë ndjeva mirë, pasi deri në atë moment, këshin qënë shumë fotografit mija që ishin postuar, këshin qënë video, foto, fushata, por kur nuk ishe qënë një reagim publik, do me thënë, i asaj natyre. Dhe sigurisht për mua do me thënë ishe diqka më tepër. Por si e mendon të ardhmen? Këtu në Shqipëri apo në ambicjet e tua profesionale është që... Dëshira sigurisht është shumë e madhe, por që... S'kem se rikëtu arë. Qa kasa to që po në ndjekin dhe mund t'je nacionalist nuk është me vërte një... Unë dhe... Po ishte që shprej e imja si ku po primu abet në kafe, se fërë të një kafe më gjesim duke pire. Po, ideja është nëse më amje për të mundësia sigurisht në gjithmonë që punoj për brendet më dhaja dhe që ndrej me të bëtë realitet, pra, më shumë. Unë dhe më diska mi di, sepse unë jam shumë njeri familjar edhe nuk e shikoj do tjetën që putur prej Shqipërisë. Pasi unë këtu kam pjesën më të ngushtë, për indre dhe vlajën tim, kështu që jam një qikë shumë i lidhër. Unë kur kalon një javë që jam jashtë, më kam paniku, nuk jam... Mund të rrish jam. Ja. Që unë e kam përjetuar, të në fakt, kam jetuar një vit Milano dhe gati një vit edhe nuk... Nuk unë t'jeva mirë dhe nuk e kuptoja se ç'ishte, por në fakt ishte kjo që... Kuptoj në momentin e parë që unë gjithën time flenë në një dhëmë me vlajën tim, dhe kur ka lepë ishën 3 ditë dhe unë nuk e shumë se është një gjithë që të bëhet, dhe ti e shëkon që kjo është diçka që po të mungon, e kuptojnë, ose prindrit, për nështaj që unë me mamin tim e me gjithë kohës në telefon ose me babin, edhe kur janë dhe ishe me Romin, nuk ishe telefonat e nga shpesh, a zhë gjë ndryshon, pra kështu që agoqan ndryshime dhe unë me këtë ndryshime nuk... Se puna jo të mund edhe të bëhet këtu dhe të shfaqet atë... Ta bësh dhe... Po bëj momentalisht, është që jam duke bërë sot, është për dikë që ka ardhë nga Italia praktikisht, po bëj një katalog këtu, edhe... Po bëj këtu dhe dalja. Dhe qosh atje, po... Me qënë se së shbëra koma, ti nuk i thua këto gjëra, që gjërat e mdhaja po vinë. Ja, më. Se duhet të njërë mjë bëjsh aka. Tani, unë duhet të kuptoj se gjithmonë për evente, jo vetëm fashion, po në përgjithësi në për evente, kështu që na kanë ftuar dhe kam qënë dhe unë dhe ke qënë edhe ti, të kam parë gjithmonë që ke qënë, gjithmonë dhe me thëmë një miqësi dhe një marrëdhënie shumë e ngushtë me Aurelien, më duket pak sikur u ngritët bashkë ju. Me thëmë dhe ruajtët këtë imazhin për të bërë njërës publik bashkë me njëri tjetërin. Ajsa njërës dhe qëfar nuk thoshin, a ka Aurelia burë, ngelli Aurelia me ndritin, thot që ka burë, po ngelli me këtë, me këtë atje, me atën kapri, me dhënë, gjëra që vëse janë lafe njërës. Po, në njëse e onë është shumë e herëshme, që kur unë kam filluar fotografitë e mija të para, ajo atëre ka qënë pjesë e një kompeticion dhe aty e mi njohër, a ka qenë një vajzë shumë ambicioze, edhe unë kam qenë shumë ambicioze, dhe ka qenë shumë karakteristikat përbashkëta që nga ka lidhur shoqërinë tonë, edhe u bën, po bën gati, le të themi, 10 vjetë që ne dhe njihemi, edhe është një shoqëri shumë e ngushtë, dhe kjo është edhe arsye pse ne të dy shfaqemi gjithandej bashkë, jemi nëpër festa të ftuar bashkë. Duket si një imazh i krijuar dysha, dy personazheve publik që si Aulona me Fatmën. Ne jo të dy, me Loli me Colin të vërtet, zë jemi shumë të hershëm se Aulona me Fatmën. Jemi e ishte për të përë, vetëm për të bërë një shumë. Po, është e vërtet, misia jo në shumë e hershme dhe ne vazhdojmë të ruajmë të njëtën misi si atëherë. Neve kemi jetën ashtu të lidhur, dhe më thëmë, jemi gjithë kohës edhe kur kemi gjëra që në ndajnë, pra projekte të ajo të sajtë të mjetë, e gjejmë atë
atë, le të themi, thohën, ose mënyrën që atë dhe të projektet të ndara të bëjmë bashkë, këpër asysh? Po, të është i bashkë ju bëtë edhe vajtje në sfilatën e Versailles. Po, atelier Versailles. Por, nuk ishet asë gjukundi bashkë kësaj radhe. Sa që unë mendova, thash këta të dy kësaj radhe, do kemë bë lafe. Të foto mua dhe unë bëja foto asajtë. Kjo do të shpesh se kam, i kam vënë repo në ustimet të tjera ose në eventet të tjera, e kam vënë repo këtë që kësa radhe më duke se kërishet me të vërtet. Kështu... Një minut, ta heqim a këtë dyshimin tëndë, që neve e mi zënë prit. Atëherë, kush kamera këtu? Jo, kamera është këtu. Oke, mos të shqip gjitha fotografi. Atëherë, ja. Kjo suela që janë gjithë dhe ma nëzini jetën për ditë, grimirja ima, ja, që të kuptojmë i drejtë, nuk jemi zënë. Ja, mirë, mirë, shumë mirë. Dhe me thënë, kjo ju bashkonë, natura ambicioza? Ato janë cilësit tonat, neve në bashkonë shëshëria ngusht. Ti mendojnë që ambicia është një cilësi? Ambicia është një cilësi, sigurisht që është një cilësi, sepse ti është ambicioz, po... Nësë ti mund t'jesh shumë talentuar, po nësë t'kesh ambicje për t'u zhuar edhe për t'u bërë që duhet bësh. Këshu që ndëjherë shumë ambicje dhe pak punë, shumë mirë se sa shumë punë dhe pak ambicje. E ti qëfar kam vënëre tjetër që keni të dy një aftësi të jash zakonshme për t'kryar mardhënje me njerëzit? Keni aftësin për t'qenë shumë mirë të menagjushëm në rjetet sociale, si kur dhe kjo ju ka dhënë një gjithë të zhjeve? Se di, kjo është një gjithë që vjenë shumë natyrshëm, qëftë ajo qëftun, jemi shumë, duke që si kur, me a thonë shumë njerës të, po unë për vete jam shumë, e bëjnë një gjë e hedhë dhe pavarësisë të aty bëhet, do nëhen, këti gjithë më thoshe për pratë të ditë, që s'ka mund qitha, bëjmë një gjitha dhe vëpë bëhet e madhe dire këtë, do nëhen, është ndodhë të gjëja, nuk e disi të shpjegojë. Nuk është një gjë e bërët me tendenë, cilë më thëmë nuk... Mirë, unë sa herë të kam parasysh ty, Enriti, nuk kam parasysh një fotograf të talentuar, do me thëmë e kam parasysh dhe këtonë, kjo nuk diskutohet, po kam parasysh një djartë bukur, ti e një mashkulli bukur, që kjo duhet të thëmë, e guptëm parasysh dhe sotin e Syza. Mirë, po tani që po të shohë shumë më me vëmëndje këshu nga afer të jemi ullur dhe po bëjmë mua betë, përveç që busqeshjes tënde rëzëllitëse dhe syve të tu shumë të bukon gjyrë. Kime kafe. Jo, nuk i kime kafe, këshu mirë, dhe më të barda në regullë e farë, mëse qaj kokën, dhe syve të tu blu, bëjqin, gri, gri. Dhe për kjallet të treja bashkë. Vëjtë tani se do dalë të sharja, do të shumë e bëjsh aka. Vurare një hund jo fort të regullë. Po të bësh dhe undën, një pas. Nuk e kam, është e vërtet që nuk është e regullt, por është... Unë të doja të të këshilluja të ljudem, mos e bëj, se e shumë mirë. Nuk e kam pasur kur në planet e mje, për vetë që ku kam qenë vitë parë, edhe ka qenë kështë disi për adolescente. E ke me duar, do me të. Po, njeri të gjithë i me ndojnë të gjëra, pavarësi se sa duan të prajnojnë nëse jo. Por që... Hunda është një gjithë shumë karakteristika, në rast në portretit tim, për shambull, është një gjithë që rrimi aftë mirë, se ka hunda shumë të vogla, për nëherë nuk rrimi mirë edhe anasjeltas. Fatë mirësisht, do më thërë, kam një hund të devijuar, por shumë një mirë. Nga brëndë, të devijuar hundë të ti. O, jam gjithë kohës me këtë problemin. Ska gjithë, kjo të bënë shumë, e bënë shumë interesant kjo, kështë që fletë që kësi me hundë. Mirë, pa... Do të aferoj, se kam përruar gjerë mishën e huaj, por kam qenë në moshë dhe është ripërseri të prapë, sepse është një gjithë shëndetësore për që unë duhet të bëjë. Po është pak në dërhyre e vështirë, se është nga goja, po që duhet bërë, sepse ka shumë probleme me shëndetën. Në po shtipin që është një qërak, por nuk është vetëm ai qërak. Ashtu duket, pra, këtë dhe ato e që gjithmonë fotografia dhe fotot dhe profesion e fotografi duket shumë e thjesht, duket që ka bërë vetëm një qërak. Por ndërko është një punë e mirë me nduar shumë ditë për para, ditë mbrapa, pastaj në post-produksion, ditën që ti punon, është një punë shumë e lodhshme, pra puna fotografit, nëse ti të ndiqe një ditë, jo një ditë, po një servis, që kur fillon edhe dhe kur përfundohet, ka shumë probleme kur ty duket një foto me mirë dhe këngtarës nuk u pëlqen aty se i ka hik njëri qërpik shtrëmbët, ndërko që ti e ke gjithë gjënë mirë aty dhe i qërpiku të duket mirë që nuk është shumë shtrëmbët.
Edhe ajo të kërkoj një foto të keqe dhe ti nuk e do foton e keqe se a foto ka një problem më të madh. Pra, është shumë e vështirë ti jesh fotograf. Nuk është aq e thjeshtë sa duket, sikur ti bën foto, i fut pak Photoshop atyre fotografive dhe ato dalin ashtu të bukura vetë dhe jo, është që kur ti e bën. Ti bën foto për kopertina revistash, ato duan tematik, duan tematik, personazhet duhet të jenë që duken bukur, në të njëjtën kohë duan punuar, por që duken sikur nuk janë punuar. Janë shumë gjëra bashkë, domethënë që ti ke barrë te vetja jote, ke barrë që momentin që ti fillon dhe bën një foto që ti po të pëlqen shumë edhe ti ke atë frikën që personazhi nuk do të pëlqejë një gjë, se personazhet janë kanë gjithmonë një le themi e din veten ashtu edhe duan dalin ashtu gjithmonë, nuk e kanë atë që mund të ndryshojnë dhe pra, nuk janë të gjithë shumë solarës, nuk janë të gjithë për shumë që përshtaten ose që të lejnë dorë të lirë. Ti për shembull je një të ndërpreva, po ti je një fotograf shumë solar, që do të thotë që përveç se je fotograf dhe fotografiash, je kthyer në një ikon të modës këtu tek ne, pra një orientus, kur them ikon në kuptimin e orientimit të modës, ti poston edhe foto të tuat, shumë të bukura, veshur bukur, do më thënë si pas modës e tjetë. Kjo është gjë personale, pastaj që e... Se jo çdo fotograf është kështu. Jo, sigurisht, do s'ka të bëj me fotograf. Ati, në pjesën më të madhe të rastet, fotografët vetë nuk pare e avarin shumë vitës. Kjo është ka të... Që unë, kur theme në dritë mërtiri, nuk mendoj vetëm në fotograf. Kjo ka të bëj pastaj me se si ti ndjehesh. Unë, kur dal nga shtëpia, dua të jemi veshur mirë, se kjo mua më ndikon psikologjikisht. Kur themi solar, unë jam solar vetë dhe dua që ta përcjell edhe atë gjë edhe personazhe, pa i futur stres, pa i futur siklet, pa i qënë ai stresi i personazhe, që personazhe bëjë fotografi. Ndërsa për këtë veshët, pas ta është një gjithë që një gjithmonë kam dashur, edhe kërë kam qënë në lice, bëjë më në gjithë vitë më për para, isha këshu që kisha bluzën me kratë gjata po, bluzën me kratë shkur të rasi, përsa shu ka qënë modë. Modë, që apo, dy një sekund ashtë të. Të sa vjeqin, a e thua edhe këtë? Në këtë janar, mbusha 25 vjeç. 25. Qerek shekullve. Dgjo, që ta dish për kulturë të përgjithshme, tani fillon djegja e qelizave. Deri tani ke qenë djalë i ri, tani fillon plakja zyrtarisht. Shumë kesh. Kishte. Ma vërtet se unë që jam 10 vjet më e madhe se ty. Ta themi dhe pak jam 35. Kështu që kam 10 vjet që po digjen ato, kam filluar plakje. Po marr para sy se mos më kap depresioni, se mos më zitem, kështu që. Faleminderit se nuk jam mësuar kështu. Kupton? Jo vetëm me komplimente, po në përgjithësi, domethënë me këtë pjesën e të qenurit mirë nga ana jashtme deri atje, po kjo është them, kjo është edhe po njeriu që ndjehet mirë brenda për cilat të qenë edhe jashtë, nuk ka të bëjë që ti duhet të jesh rroba firmat ose ku ta diun se çau, por shumë tani që vajta në Paris, isha shumë i ngarkuar me punë edhe ishte një udhtim që deri kur jam nisur vit tek shumë plas nga Elata se shkakon në dur me marr veshjet që duhesh, gjërat që duheshin dhe kam bërë. Ma që nuk isha nerve, e bërë gjitha plaçat gati në mëngjes, dhe më thënë një orë përpara se të nisesha, edhe kur arrija atje, shoh që kisha tre kostume të zeza me vete. Edhe që bëja me tre kostume të zeza, dhe më thënë ishin, e pare që një të tre njësoj, më në ndryshim që vetëm unë më të daloja live, edhe thë, që kam bërë, e pare sush, po kjo është, tu pas taj hymë puna ajo që është e që ti, e solariteti, që unë zbrita direkt, u futa të tute ca dushane, të lira, bleva ca gjëra, për të kombinuar për ato ditët që isha ande dhe ja u bë gjë. Bravo. Bravo të qoftë. Faleminderit shumë, më kënaqe, e shijova shumë edhe ja sikur të kisha unë për shembull, e mirë. Shikoj se jam shëndoshur çik se nga prej barrës lëre tani bëj mirë të mos ha shumë. Duhet të bëj çik servit. Duhet të bëj çik palestër, është e vërtet, po ku më del koha mua, fëmiu këtë, ai andej, edhe është çik e vështirë, megjithatë, shikoj. Desha thosha që si kur ti kisha unë të gjitha intervistat kështu, me ta njërës të bugur kështu si puna jote. Qa nuk shumë intervistat zakonisht? Bërësha ka se duke si kur isha jatat të tjeret, po... Kjo ishte kështu... Kjo ishte... Shumë, që ishte fakt. Sweetie! Edhe ko, hap, sot. Po, edhe ko. Të gjitha. Faleminderit shumë. Faleminderit të gjitha atyre që na ndoqën. Për sotin i kështu, edhe më në pashë. Më në pashë.